Kosova in America. Dhandrri, Kosova. Fëmijët, tani do t'ju tregoj prala për ditën e tokës. Ishte një shtet ku njerëzit ishin shumë të lumtur, edhe shumë të pastur. Njerëzit pastrojshin shtëpit të tyre çdo ditë, edhe gjithçka në shtëpi ishte e pastër, edhe e gatshëm për musafirët. Por jashtë shtëpit, këtë shtet nuk ishte e pastër. Edhe bërlog ka grumbulluar në lagjet, rrugët edhe fushat. Një ditë, në fakt, në ditën e tokës, në mesin e krejt bërlogit, ka lindur diçka të mërshme. Rrugati I bërlogut. Lugati I bërlogut ka ecur nëpër qyteti, duke parë se sa bërlog kishte, edhe duke habitur se si kishte mund të jetuar kështu njerëzit. Ai ka munduar të flasë me qytetarët në mënyrë të civilizuar. Njerëzit ishin të friksuar nga lugati. Edhe lugati ishte I friksuar nga ata. Lugati ishte I trishtuar edhe I zhgenjuar me jetën e tij të mërshme. Ai ka vendosur të hakë mirët krijuesve të tij. Dita, Tokes.
You're not getting angry, you are. No! No, I'm not getting angry, you are. Estou para alguns? Estou, hein? Dhandrri. U kry. Barlogu vdiq. Kështu në fund, Lugati I Barlogut ishte kthyer në botën tjetër. Por fëmijët, nëse nuk kujdesemi për pastërtinë tonë, edhe jashtë shtëpi, ndoshta ai mund të kthehet prap.